Binjakëzimi i klubit Rotari të Korçës me klubin Rotarian Çimirxhiu të Bukureshtit është konkretizuar me një vizitë të anëtarëve të këtij klubi në qytetin e Korçës pas vizitës që rotarianët tan bën në Bukuresht disa muaj më parë. Të vendosur për të vazhduar marrëdhënie dypalëshe në ndihmë të komunitetit që është një nga misionet e klubit, ata kanë sjellë me vete medalje mirënjohje nga kryetari i bashkisë së Bukureshtit për kryetarin e bashkisë së Korçës Sotir Aqfilon dhe ish presidentin e klubit Rotari të Korçës Maksim Fejzulla, në ndërtimin e të cilit u arrit edhe binjakëzimi i parë me rumunët, si dhe një nga njerëzit që ka mundësuar marrëdhëniet e shkëlqyera me zyvendeve. Ju do t'i gjeni gjurmët e kësaj lidhe gjatë vizitës që do bëni sot në qytetin e Korçës. Do të shikoni për shembull Muzeun Kombëtar të Edukimit, ku është çelur shkolla e parë në gjuhën shqipe, e cila është bërë e mundur çelët fal kontributit të jashtëzakonshëm të kolonisë shqiptare të Bukureshtit, patriotëve tan atje. Do të shikoni gjithashtu një muze që është muzeu i fotografit John Milley, një prej 100 fotografëve më të njohur të shekullit të kaluar, i cili ka lindur në qytetin e Korçës, por familja e tij ka emigruar dhe është vendosur në Bukuresht. Dhe më vjen mirë që pas kësaj marrëdhënie binjakëzimi, kemi edhe këtë lidhje ndërmjet dy klubeve rotariane dhe pse jo, mund të shohim edhe mundësi të tjera lidhje dhe bashkëpunimi edhe në fusha të tjera. Jam një lumtur njëkohësisht që në presidencën time ndodhi binjakëzimi i parë ndërmjet klubit Rotarian të Korçës dhe klubit Rotarian të Çimirxhiut. Do të thonë dy klube të mrekullueshme për të cilat ne do të bëjmë projekte patjetër madhore për të ardhur në ndihmë njerëzve nevojë. Është edhe një herë një kënaqësi e zakonshme për mua që jam presidenti i radhës 18-19 që arrita të bëj këtë binjakëzim. Klubi Çimirxhiu ka sjell edhe pllaka mirënjohje për disa personalitete si Zamir Akita për kontributin e saj në fushën e shkëmbimit të artit dhe kulturës me zyvendeve dhe klubit Rotarian të Korçës për të garantuar vazhdimsinë aktiviteteve të përbashkëta dhe projekteve në ndihmë të njerëzve në nevojë. Ky binjakëzim të na vlejë ne si klubi Rotari Korçës dhe do ta kemi gjithmonë konsiderat këtë bashkëpunim duke bërë projekte konkrete të cilat na shërbejnë edhe neve dhe ju në Bukuresht. Pikërisht ndihma për fëmijët në nevojë është fokusi i projektit të radhës për rotarianët e Bukureshtit, të cilët kanë ndërmarrë nisma për mbledhjen e fondeve për këtë kategori, duke shitur piktura të krijuara nga fëmijët me aftësi ndryshe, në vlera të konsiderueshme që kanë arritur deri në 10.000 euro. 7 nga këto punime i udhëruan klubit Rotarian të Korçës për të shitur e për të grumbulluar më pas donacione që do të vinë në ndihmë fëmijëve në nevojë të qytetit të Korçës.